Do të kalojmë tani në atë që kemi ngjarjen kryesore për sot dhe që do ta diskutojmë me Bedri Elezin, është ekspert i sigurisë. Kemi me sa duket një përplasje të hapur midis Kosovës dhe Bashkimit Evropian në lidhje me asociacionin, me përpilimin e draftit të asociacionit të komunave me shumë serbe dhe në fakt, për t'i vënë pikat mbi i, me shkarkimin e këtij ekipi menaxhues nga qeveria e Kosovës. Bedri, përshëndetje. Gjithashtu përshëndetje. Bedri, ju është e qartë sot që Bashkimi Evropian është kundër lëvizjes së bërë dje nga qeveria e Kosovës. Ajo që do donim të dinim në fakt është çfarë ndodh tani? Kthehet ky vendim mbrapsht, vazhdon punën e ekipit menaxhues, se është e paqartë cila është e ardhmja e këtij ekipi. Në fakt ne vetëm kemi pasur rast shumë në deklaratat zyrtare të Bashkimit Evropian. Dëpimet e ministrisë atë diskutimit nuk të dëgjoj mirë, nëse mundet regjia ju lutem të provojmë dhe njëherë të rilidhemi me Bedri Elezin. Dhe ndërkohë do t'ju them një lajm më të fundit, me sa duket sot, që nga dita kur kemi lajme të këqija përsëri, shkojmë me breaking dhe t'ju them lajmin më të fundit. Kemi një sulm tjetër në një shkollë tjetër në Beograd sot, është lajmi që sapo na ka ardhur. Është sulme armë një shkollë private në Beograd, një ish nxënës një shkolle private 15 vjeç, një ish nxënës në fakt 15 vjeç, ka plagosur një nxënës dhe një mësues. Ka përdorur thikën e bukës, Shkolla është evakuuar, sulmuesja është një vajzë, 15 vjeçare. Rikthehemi edhe një herë, shpresoj ta kemi Bedri Elezin për të vazhduar me diskutimet për sot, ndërkohë që përpiqemi të rilidhemi me Bedri Elezin, besoj e kemi tani, po, Bedri, më dëgjon? Po, falem shumë, po. Dhe më shkoj në vjetë, për shkak të vjetë të robot që ta e këmë në Prishtinë, vetëm sa aterova në Prishtinë dhe të jemi sinqertë, ka probleme pak me rrjetin e internetit. Sa i përket pyetjes suaj konkrete, vërtet është krijuar një situatë jo e mirë, sepse kemi pa deklarata të zyrtare të Bashkimit Evropian, ku janë shprehur, do thotë, për largimin, për lirimin nga detyra e ekipit menaxhues të cilët do draftonin statutin e asociacionit me shumicë serbe, me shumicë serbe në komunat të veriore të Mitrovicës, dhe kemi pa ashtu një përpjekje të institucionit të Republikës Kosovës që mos të lejo tutje për të vazhduar ky ekip. Nga që e dim që Bashkimi Evropian është shumë i vendosur sa i përket qëndrimit të tyre për të lejuar këtë ekip të realizoj detyra dhe përgjegjësitë që ka para par, neve kujtojmë që këto persona, këtë ekip menaxhues do të rikthehet dhe do të vazhdoj sigurisht me punën e saj. Në temi të sinqertë, me 7 vjetor të vitit 2022, do të thotë, disa muaj më parë, neve kishim grip shqetësimet në lidhje me udhëhecin e grupit menaxhues në këtë rast, Daniela Vujčiće, e cila kishte një marrëdhënie me qeverinë e Republikës Kosovës dhe e cila në shkupin një takim afarist kishte nxjerr informacionet se cilat tani më vetëm patëm fatin të kemi edhe në publik informacione në lidhje me statutin për asociacionin e komunave serbe. Në atë kohë neve së bashku në këtë medium kishim ngritur shqetësim se kush ishte Daniela Vujčiće dhe në fakt pas sa muajsh këtë informacione kemi të konfirmuar sepse ministri i administrimit dhe pushtetit lokale, zoti Albert Krasniqi, ka liruar nga detyra ekipin menaxhues dhe shqit se në kryet e këtij ekipi është vetë apostrofuar nga ne qysh në vjetor të vitit kaluar. E kuptoj. Në fakt, Bedri, do të bëjmë një digresion, po është në fakt lajmi më i fundit dhe ju jeni njeriu i dur që mund ta diskutojmë si ekspert i sigurisë. Lajmi më i fundit vjen përsëri nga Beogradi. Është një sulm tjetër në një shkollë atje, një sulm i bërë nga një vajzë 15 vjeçare.
përdor një thik buke, ka plagosur një nxënës dhe një mësues, është arrestuar nga policia, ndërkohë kishim kërcënimet e një të riu boshnjak në Bosnjë-Hercegovinë, është një informacion që është ndjerë nga Dnevni Avaz e përditshmja e Sarajevës, ndërkohë që në Athinë patëm hedhje në një tymuese në një shkollë në Kalamata. Çfarë po ndodh kështu? Çfarë është ky efekt kështu i kësaj që ndodhi në tragjedisë në Serbi? Vërtet, ditëve të fundit jemi duke parë aktivitetet të çuditshme ku disa tri do thotë marrin veprime në kundërshtim me ligjin, duke rrezikuar apo duke vrarë të tjerë, po në Serbi do thotë ku ka një qytetar i moshës së njom kishte vrarë apo ka vrarë disa të tjerë, po ashtu po më kanosje të cilët të bëhen publikisht nga një qytetar tjetër qytetari i cili është në Bosnjë, realisht edhe rastin tjetër në Greqi. Vërtet është për të shqetësuar çështja e sigurisë në aspektin social, sepse siç duket shumë të ri dhe të reja janë duke u infektuar nga rrjetet sociale, nga cilat edhe po shohin aktivitetet të ndryshme të dhunës. Kemi parë edhe në të kaluan dhe siç duket ka një ndikim të jashtëzakonshëm të rrjeteve sociale tek tritë, duke ndikuar drejt për drejt në vendimet e tyre apo në veprimet e tyre me çka dhe ato për rrezikojnë jetën e tyre. Neve duhet kemi një veprim konkret për pas një mundësi që të kontrollojmë, të kemi më shumë institucione sa i përket të krimeve kibernetike, sepse siç duket në krimet kibernetike shtetet janë më pak të organizuar dhe nuk po arrinë që fillimisht të kuptojnë kanoset që mund të vinë nga rrjetet sociale, nga fëmijë të ri, të cilët nuk kanë absolutikisht njohuri të mjaftueshme mbi rreziqet apo kanoset që mund t'i shkaktojnë bashkëmoshatarëve të tyre në vende të tjera. Edhe Kosova në fakt edhe Shqipëria dhe troja shqiptare nuk janë imunë ndaj këtyre veprimeve, andaj duhet të bëjmë shumë, sidomos në kontrollin e rrjeteve sociale, në kontrollin e shërbimeve që ipën nga struktura të caktuara apo qofshin ato edhe grupe të organizuara në kanale të ndryshme në rrjetet sociale, sepse mund të kemi raste të tilla të shpeshta, nga se çdo i ri mund të inkurajohet nga një veprim i tillë dhe sigurisht ta fëmijë nuk e kanë idenë se çfarë do të ketë pasoja një veprim i tillë, por mund të konsiderojnë veprime të interesanta apo si veprime heroike të bashkëmoshatarëve në vendet e tjera. E kuptoj. Në fakt, ajo që propozoi presidenti i Serbisë mbrëm, kur ju drejtua popullit serb në lidhje me këtë tragjedi, tha, është mirë tha që të ndryshoj mosha në cilën i riu konsiderohet, si me thënë, që mund të trajtohet penalisht. Pra që mund tjetë mosha objekt... Mosha adoleshentë trajtimit penalisht. Exakt. Pra të mos jetë më nga 14 vjeç e lartë, po të jetë 12 vjeç. A ndikon kjo, se kemi parë raste që ka qënë edhe më i ri, ka raste 11 vjeç, ka raste edhe më të rinjë se sa kaq, edhe më të vegjël se sa kaq. A do të ndikonte, si me thënë, ulja e moshës, le temi mosha penale, mosha që të kap ligji? Në fakt, ligjet ndërkombëtare kanë përcaktuar ndjekjen penale për personat dhe moshën të tyre. Neve jemi në vendet ku mosha, dhe më thënë, 16 vjeç apo konsiderohet i rritur, ndërsa mosha nga 14 deri në 16 konsiderohet i mitur dhe ligji ka paraqitur që këta persona nuk do të ndjekën penalisht në rast se kanë bërë veprat e tyre penale. Në fakt, çdo shtet duhet të analizoj situatën sipas aktiviteteve që janë në vendet e tyre, sipas kanoseve apo rrezikut që mund të vi, dhe nëse një i ri i moshës 14 vjeçar apo dhe më vogël ka kapacitet fizike për të shkaktuar rrezik në mos, për të shkaktuar rrezik të tjerët, atëherë kujtoj që neve edhe shtetet e tjera duhet të organizojmë kodin penal apo
apo normativat juridike bazuar në gjendjen reale, gjendjen faktike, e cila po krijohet apo mund krijohet. Në të kaluar nuk ka pasur raste të tilla, meqë tani kemi raste të cilat po ndodhin në shumë vende, mendoj se ndoshta mund të rishikojmë edhe njëherë normativat ligjore për të pas mundësi sankcionimin apo penalizimin e gjithë personave të cilët mund të kenë kryer me vedije veprimet e tyre. Unë kujtoj që personat në fjalë që përmendet, asnjëri nuk është konsideruar që ka qenë izoluar apo ka pasur më parë masa të tjera për çka është konsideruar se ka paraqit rrezik. Në rast se neve kemi raste të tilla, kujtoj që urgjentisht duhet eventualisht të shohim mundësinë edhe ndryshimeve në normativat ligjore në kodin penal para dhe ndjekjen eventuale për personat qofshin ata dhe nën moshën të cilën deri më tani ligji e ka përjashtuar nga ndjekja penale. E kuptoj. Pyetja është, nëse bëhen ndryshime të tilla në kodin penal, a shërben kjo si një mas parandaluese për akte të tilla? E para dhe e dyta, paralajmërime të tilla zakonisht ndodhin në rrjetet sociale, siç është rasti i Bosnjës, që ne sapo e përmendëm fakt disa herë. A duhet që organet ligjvënëse të krijojnë një mekanizëm, të kenë një mundësi që të ndjekin dhe të shohin çfarë publikohet në rrjetet sociale, sepse pastaj është si kronik e një vrasje të paralajmëruar, apo jo? Kjo është pikërisht problemi, do thotë të mundësia që ne vetë kemi një mekanizëm të kontrollit të aktiviteteve në rrjetet sociale, sepse ligji ka parapo që inkurajimi nxitja është vepër penale dhe në rast se kemi persona apo grupe të cilët inkurajojnë të rritë me për veprime të tilla, neve të ndjekim penalisht ato. Sigurisht në pyetjen e parë se a do të ketë mundësi që të ketë ndikim nëse ndryshojmë sa i përket kodin penal për çështjen e moshës, ndjesë penale në moshë, atëherë do të ekziston mundësia ligjore apo ekziston mundësia që ky ligj perfekt efektet e di, sepse çdo i ri i cili në kohë reale mund ta kuptojë se do të penalizohet, do të sankcionohet për aktivitetet e tij apo do të jetë i burgosur, ndoshta do të kishte edhe një mundësi që këta të ri të kenë një kujdes. Paralelisht, nëse bën çdo ndryshim sa i përket të çështjes ndjekjes penale, kodit penal, atëherë unë mendoj që neve do të kemi mundësi që të ndjekim edhe aktivitetet të ndryshme të cilat do të kemi mundësi të përdorim mediat për të informuar, a mund të themi do të kemi fushata të cilat do të ndikonin në mënyrë drejt për drejtë tek pritë për të larguar nga ndikimet që bëhen përmes rrjeteve sociale. S'kina kemi parë disa shtete vetëm ka morë mendime për shembull në prerjet e aktiviteteve të tij, e cilë konsiderohet një rrjetë social që ka ndikuar më shumë të dere më tani tek moshat e reja për të bërë veprimet të cilat janë në kundërshtim me ligjin apo veprime që shkaktojnë rrezikim për gjeshëm. Andaj çdo sankcionim i shtetit bazuar në situatën e krijuar në shtetin në fjalë, atëherë kujtoj që mund të provojë situatë pozitive dhe mund të ndikoj pozitivisht tek parandalimet për raste të tilla. Betrit, falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update sot. Falenderit shumë. Gjithashtu falenderit shumë.